Sot kena vendos 2 kera me ndresh në Forza Horizon Lamborghini Urus edhe një Ford 1975. Isha dhe pëlqen këtë video, kush e ka ndresh ka mirë e shënjë në video, shërin dhe rinë fund. Jena këtu të kerët pra që i kena zgjidh për spari, jonë të me thonë do Forda edhe i ku që është vlau i Megas, unë jam i Bardhi edhe Mega është i Zyu. Kështë që përshëndetje, shëndetje, jena këtu me kerët ma të forta në vend, në fakt ma këshijat. Jena me forta, po amo po do kënë shumë mizë, ranku ma klasik. I keq, po jonë klasik dhe me thonë jonë kerët ma këshijat. 1975 që jonë. 1975. Për këtë video mirë i shkon pra mi bo 1975 lajka. Oh, let's go. Këtë okay. Ta kjerë kena hey. Mi modifikua dhe cili po, bo matë mirë ta. Po shkojnë atë e festivali pra spari. E okay. Pas ka një farë zonë interesant. Oh my god, ta më në all timer. Hej, që shqit për me kontroller në first person, a e dini? Ah, po, më lëpa që pregin. Po, qa? Oh, saj, bukur mrena. Shumë i fort, të këshyrim tashti. Që është bërë shumë pas shqyrë dhe omë, Meg. Jo, vlanë e Megës për shorë gjesin. Ej, shumë ka detaje që kelloj njerës që asë nuk i dina ala se qa ka. Kështu që e kanë avë një kilometrë e 800 metra, e 600 metra në fakt. Festivalin Stivale. Për mindrejsh kerët. Eja, e një pak për off-road apo shkoj në akarruga, qa për thunin? Jo, mërë off-road, hajde futja ti i pori bile. Ani pra? Oh, oh, iu, iu. Oh, mo, kaktusin. Oh. Keni bo vetë në teshje. Mirë bëllë, më këthej dikush, zdi që të kej, kuqi, orgesi. Orgesi. Hajde. Ej, po dalim rrugë se së kam vozitet qështë. Së kam vozitet qështë. Edhe këgja po kam FPS drop i shala në video nuk vrej qështu. O, unë e këgna të shku ka be mëre? Jëm me grafika ultra high. Kështu që te këshyrim se kush ka me ndrejsh këtë kërë mas mire. Enter. Po hina edhe te këshyrim se kush ka me ndrejsh këtë kërë mas mire. Dhe më vonë për ndrejshëm këtë manualisht vetë, qa dina? Po, qka dina na vetë? Nuk e di se qka këna me ditë. Po tut na qërë gjesi ka me ndrejsh mirë. E, unë nuk e di absolut se qka duhet me ndrejsh në këtë... Kjo është traj... So, sani koka, o, bo, bo! E, ja, ka ishte sani kokirë, ja? Hajde... Kom pare, bëll! Hajde... Heja, pi bojna kerët për off-road, gumata qa po bojna, te di? Te gumata s'vec se di. Mas jo në gjipa pi bojna për off-road, okej? Okay? A për asfalt? Shumitën e sene dikon po për jo off-road. Dhe më honë këtë kondra. Hare gumat pra pjallonë për asfalt. Okej. Okay. Felnet. O, oh, qëfar felnet bukra. Okej, okay, vish pak. Oh. Ju mujt apo më duke djemë. Valdrenet diqa po m'keshet. Po të tërgjesi më si ndrëni motorët se ekstrem shpejt kanë me hec. Prima... So pes e ke po kjerën? Se di. E ke po ma shumë se nimi. Sku me këshyrë se di. Orgesë në fund të këqyru më kur qka ka bo. Se për një me po i kena bo këshu të barë si traj horë dhe i kena ndrejt. Si do më sënë. Are shta për bojna. O, qërja së për e lejrat për më... Wuuu! Kabri e let për më shumë e bojnë kërën. Po, shumë fartë. Wow! Së për dija të bëj kabri. Ej, njoni për njeve për bojnë e kabri allaj. Qa e të për bojnë? E pa, e ka po voda. Nuk e di qka për ndryshoj ka që kjo. A më s'pja bëj. Drita për pora, shumë pa lidhje. Aha, ka ka kon... Opa!
continue working. Unë veç edhe ngjyrat pindrojnë, apo? Look at this! Ma që është veç kërë Amerikan, unë këmë mënu me bo bashk klasik, si kënë që ato vitet e 75, ha? Këmë mënu me bo një ngjyrë shumë të mirë. Pëthusha? Këmë bo bashk klasik, edhen. Jo me kon ngjyra ekstrem. Hej, ku me këshyrë, kësa pes e kam që të kërë tash? Aj që e këshyrëm kur të... Okej. Kur dollëm. Te këshyrim se kush e ka po mas mirë, ja? Let's go. Paint body. Oh my god! Shumë e kom bo një ngjyrë të mirë. A i sigur? Po ta me bo me livery, me dru, a mo e hjeka. Ba ne ti qashtu, se i kohi e qa shë ngjyrë me poskire. Ma dojem ka bëj një... Sfë foli që tash. O, zët që... Po ne ju pres të drogi, bashkojnë a i në festival, edhe rgesje ka kryve që dhe të jemi. Ej, a i një gati mërë. A ti bëj qishtu. Top të keni gara, në dini. Unë se akum drejse në rotat hec. Valla, s'kena gjama të bërë tash. Qe, qe, qe se e kryta. 1775 ku jemi. Ja, së kam do këtë interesant që kjo. Pritë se pata një ma special për juve. Ose... Spo divre. Une s... O, zët... Ha, që kjallu qëta? Une... Mu ku qysh nuk është në metë kjerri. Veç live pëm hecë, qam... Qysh mja nolë atëm? Qa? Veç live është të hecë. Krejt, në kesh picit. Ku me ligjë? Hare të këshyrim se qysh e kom bo... One? Hajde mërë, saving që gjysore. Okej. Zdi asë që akum bo, vish kësha pas qef me ditë sa PS i ka. Amo, nejësën. Hajde të këshyrim. Ku jeni ajni të festivali? Vesh që tash po dalë, vesh që rodat bëndë reqik. Uuuu, qamërë kë? Apo që është live, ha? Oh my god! Ej! Po qëta u ka duf me lënë të gara, bre! A të sashtë, a përbojnë në drag? A e din që a i kom bo kjerë, të omegë! Fal. Ku jeni? Ku jeti? Qa unë më rgesi në shtuena. Okej, rgesi... Vishë rrën një venë, rgesi! Rgesi po më doko që... Mire ka bua, ma mire në agesë. Ku jes, po të shumë e? Hajde? O nuk po nolet se... Të merë e këm bo. Rikfer, që një shënë i Amerikanve haverë. E, këqore, ta është djem. Hajde, bënë një gati, ishtu krejt. Gë, ti e bo italian, unë Amerikan. E, bukur e këm bo, ha? Shumë i furë këka. A ti prëvojnë, a pra, këtë në përmasë ti prëvojnë, a kështu? Jo, po shkujnë në drak, po shkujnë në drak njerë. Je, hajde re kështu, hajde. Nisë drejt në djallë. Hajt nisna. Hajt nisna. Nisna për jepi për parë sipa. Hajt argesë ma si jema i vëllë. 3, 2, 1. Uuuuhuuu. Ej. Super. Oh my god. Opa, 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 opa. Në drift. Jo. Opa, e dhun. Oh. Jem gull keq. Qfar reflektimi o ka do këtë. Uo, s'po më një kontrolej, po më cilë kjerri. Op, op, op! Ej, sa fërt! Hajde drejt, s'kem që i bojmë. Ja, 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 këta në rrugë mëshët. Mas ja, këna qitë gumat e rrugës, pse... Oh my god. Me më nuk kjerë. Unë i kom rrotat slik. Bash për dregë. Asë të di qëfar rota i kom qita, si diskom, vi që di që jem të shku 320 qëtash!
O! Çfar drifti? O zot! Diap, diap, diap! Oh! Vadren, vadren, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Për Dionë, çe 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 çe. Uhu! Iu! E, shumë gërë interesant, ha? Te u ishtu! Vuf! Hajde! Ish vin italian! Ja ke nëndzirë shpirtin që ti kjerë 75! E, nalë nështu, nalë nështu! Definitivisht, e kon një gërë shumë e furt. Edhe, e kon fitu djema? Kosh bre? E kon fitu ajo? Po di, nashta. Për bukurin 100% për shpejtësi. Ka mundësi që Orgesi po se di çka ka bëu, as vetë se di unë çka ka bëu. Kështu që ai këshyrën veç me PS? Veç pak, te këshyrim edhe Lamborghini Urusin që shpërbojnë, a ka më kon në Lambo, mos te harrojna. Po. Kështu që te këshyrim me Lambo që shpërna del, edhe hajde ani gati jam. Çfarë të Lambo? Hajde pindrojna, hajde pindrojna më një herë, s'po vonohem hiç. Opa, cars. Change car. I kena krejt stok. Dhe me thon Lamborghini Urus. Te këshyrim qysh po na del vetura ma e forta në botë për Kosovë. Shumë me forta. Kë kërë është një kërë baba. Okej, okay, te këshyrim ku e kena festivalin. Ej, po më shumë e bo fast travel, a te bojna? Po, fast travel më na me bo, hajde. A me kësha përvu edhe pak para se me ndrejgjë, vala. Prit sa largë e këna? 5 km. Hajde se kur gjesim për Marakli, hajde. Hajde, shkojnë apo. O, ma, a disa ka dalë të shku. Ma ka dalë se qaj gjipi që e këna ndrejqë. O, bre. Pse jam shumë i dëbë? Në shofer lak. Në loja. Qysho ka mdo këtë si me grana i loader, a? Dini për para, kalem një. Nice drift. Kret zi pas mi marrë, a? Cëllë është kjo, nga të me jetë? Po se janë, i këna morë stuck, për gjesin. Oke. Okay. A, që ki pas ka ta velat gjesi. Po duhet mi pritë se shumë largë. Ja, ti e pas këtë ndresht, pra. Jo, po, shkort jo mi. Ej, hajde me bojna fast travel, hajde, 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 hajde. Let's go. Ma mire, për 10.000 euro kur zho Maraklit se kanë këshyrë kur. Ej. Okej. Okay. Te këshyrim qysh për nadej Lamborghini. A mo Urusat pi testojnë anë draga, ha? Okej, ku të dënë ju. Kështu që a një gati t'jem. A pi bojna upgrade-sat ati zonë? Hajde upgrade-sat. Custom upgrade. Hina, hina dhënë upgrade. Hajde të këshyrim që është për nadal që kjo. Inshallah nadal bukur që kjo. Valdrem e këna po testin në dragëve që sa mërmeni, ja, kush ka fitue? Unë asë nuk, shuvi që pak? Oh, shumë i bukur e kam dokur. Hej, që është marrë të ju? Ja, erdhëm natë të. Kujna mi besu të ashtë se? Ejt, njejt i këna po! Ma pëse i këna po të njejt, ta? E fitova! Qitë? Jo, e këm fitu unë nësë më para të e këm po. E, vala gesi e pas ka fitu, më falë një shumë. Okej, okay, a ku ndjath ta? Bani, drogë është që të amot që kjo buhe se që të nolet. Ha, des, a e një gati. Qa vish pak vish të ndrej shikirë, një sekund. Reset, që shtë? Ajde, a e një gati. Prejt vish pak. A e gati, 5, 4, 3, 2, 1. Ej, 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 pse maj dëfti une? Ma herët gjesi ma kaloj, tash po mënët.
Po, unë ishte tema për para. A po të stojmë edhe një herë? Jo, jo. Bravo, hajde, hajde freeride. Hajde freeride. O, fort jam këty, a? Valla, është interior më të bukur se në Forz. Ska ba bësh. O! Uu! Au! Uu! Si në filma indianja kjo bo. Ani në të full të pëndesh, ajo, iu, au! E, shkoni në të majtë, në të majtë. Hajde. E, që asë punën më kalli më redhë, që au bo. Që au bo bukurosha. Uuhu! Rosha dhone. Ka. Shumë dëpë bërdi shka dëpë. U po ndragë, u po ndragë, qote e po ndragë. Qote. What? Nesë në kamit që ke kreve. Si jam i vetë. Ej, që au ka bot mëre. Ndjath, ej, ndjath. E, jetu shumë ven i mira, është ven tropikale. Më starojna që Forza është Meksik. Edhe i ko, mujna me thonë, krejt bajomet, ose qësh me thonë Shqip. Krejt aty natyra t'i ko, që e ko shkretiren, burën. Kuku, kuku, shfarë, ven i fort. Ihu! Aaaaaa! Jam gull keq, jam gull keq, jam gull keq! Kuku sa bukurë të udo kështu. Apo veni me musa shkojnë atë të një ven me ujtë të? Apo veni? Ej, super i bukurë, a. Hajde po shkojnë të qaj veni me ujtë edhe të kryna vegen. Hajde të aeroporti edhe përbojnë a jumpin. Ja, se së mbelqen, së mbelqen të aeroporti. Hajde të shkojnë a jumpin. O, sa bukurë të udo kështu ven. Hajde përbojnë a jumpin. A, pa, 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 pa. Aeroportu që kjo a? Si sa në hëk. Bash. Hajde, a ka gjampa? Po, për, a mo për mbropa, veç për morin herë. Mas të jem. A kena më kjo dhe një herë? Pa dyshim, maj forti, po. Hajde pesuj dhe pojna. Djem që kjo gjampa ka me konë diqka shumë i fort. Hajde, nisë, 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 nisë. Ka zërë nisë se dikua. Dhe për pres pak se tani kësej nga bashkë. Hadë, hadë, jepi, jepi ti. Ihu, o, jem kash, o. A mujna me kalu ujnë? Qërës munëm, 320 jem. Ihu, uuuhu. Ja, valan, brash, nujen ara. Oh, my god. Ej, ma shu, ja këm kalu gesit. Ej, shumë fanë dherit njerës e këni këshirë këtë video. Jena knashtë në këtë video, sërëzirë që më knashtë e bo qëtë video. Kështë që fanë dherit shumë që këni këshirë. Shqiem video në rrallës edhe komentoni poshtë kush ka ditë mas mire. Sjena, s'kena bo në ajgarë shumë interesant. Amo qa që nga më nu, qa sa këna ditë se këtë mra kontrolirin tokë. Peace out, fanë dherit që këni këshirë. Shqiem video në rrallës. Bye bye.